Aksidenti tragjik në Kroaci, cili mori jetën 10 personave nga Kosova. Autobusi me darka kosovare ishte nisur nga Gjermania për në Kosovë, po ajo aksidentua në Kroaci. Bëni like video dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz shqiptar. Me dhimbjen e madhe të familjarëve të viktimave, është solidarizuar edhe bashkëshorti turk Igenta Ismaili. Usta ka publikuar një fotografi në të cilën shkruan: "Lutemi për mërgjumtarët. Kujtojmë se nga kjo aksident tragjik mbetën të vdekur 10 persona, 24 tjerë të lënduar dhe 8 prej tyre në gjendje më të rënd, e që shkak ishte se shoferin e kishte zënë gjumë."